Ambicjes së Shqipërisë për të marrë statusin e vendit kandidat në fund të këtij muaji ka ardhur në ndihmë Austria, e cila po lobon në favor të vendit tonë. Ministri I jashtëm austriak Sebastian Kurz I ka nisur një letër përfaqësuese së lartë të BE-s për politikën e jashtme baroneshës Ashton. Greqisë si vend që ka presidencën e radhës së BE-s dhe vendeve anëtare duke vënë në dukje progresin që Shqipëria ka bërë në muajt e fundit. Në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, Shqipëria ka treguar vullnet politik për të vepruar me vendosmëri. Për të përmendur disa shembuj, kuadri ligjor dhe institucional është forcuar. Agjencitë e zbatimit të ligjit kanë intensifikuar aktivitetin e tyre. Policia ka ndërmarrë një sër operacionesh kundër aktiviteteve kriminale, përfshi këtu dhe luftën kundër trafikut të drogës. Në pritjet e Këshillit Evropian, në qeshorë ne përsërisim mbështetjen tonë për t'i dhënë Shqipërisë statusin e vendit kandidat. Kjo letër e ministrit I jashtëm austriak është firmosur nga 17 vende anëtare të BE-s, por në të mungon firma e 5 vendeve skeptike që në dhjetor shtyn statusin për Shqipërinë. Kjo praktik lobimi u përdor edhe më parë në muajin dhjetor kur ministrat e jashtëm të 8 vendeve anëtare të BE-s kërkuan që Shqipërisë t'i jepej statusi vendit kandidat.